Gjithmonë ishte i armatosur, kjo pasi familia Ashari sulmet nga armiku i priste çdo moment. Njëjtë të përgatitur, Shaban, Hamaz e tër familia Ashari ishin edhe mëngjesin e hershëm të 22 janarit të 19 viteve më parë. 22 janari 98-s ishte data kur ndodhi sulmi i dytë këtu në kullat e familjes Ashari, por as ky sulm nga njësitë speciale të policisë serbe doli të jetë i pasuksesshëm. Kjo pasi familja Ashari, këtyre të fundit, ju përgjigj me zjarr. Ky në fakt ishte sulmi i dytë i forcave serbe ndaj kullës së Ashareve, pas atij të dhjetorit të vitit 1991. Këtu zhvillua një luftë pa kompromis ndërmjet policisë serbe e familjes Ashari, të cilën armiku ishte munduar ta zënë në befasi. Do thotë familja Ashari ishte gjithherë me ruaj me vëzhgim. Kjo bëhet me vigjilencën e Hamzës, i cili ishte në pozicione të kulmit të shtëpisë, kurse pjesa tjetër i kundërpërgjigjet me armë, Shabani me nipa, ushtrimin, fitimin, besimin, dhe pjesa tjetër ku ishin vendosur edhe gratë vajzat e familjes. Po më tërheqën e forcave serbe, në familjen Ashari kanë mbetur plagosën e dy vajza, Iliriana Rifatit edhe Silvetia Hamzës, kurse nga ona serbe nuk dihet a ka pasur të vrarë, po të plagosur do thotë kjo është e sigurt. E dëmi tek forcat serbe do të ishte edhe më i madh, sikur atë natë në Odën e Ashareve të ishte edhe Ademi. Po edhe pse Ademi nuk ishte këtu, do thotë kjo vije do thotë në pozicion me Hamzën, ku pozicionet e Hamzës gjatë këtij sulmit ishte pikrisht kjo pika këtu. Policia që ishin pozicionuar pak metra larg kullës së tyre, as kësa herë nuk arritën qëllimin që ta tremnin familjen Ashari. Përkundrazi, ky sulm ndaj tyre i forcoi edhe më shumë. E kjo ngjarje sipas Ciceronit në kompleksin e Prekazit dhe edhe një mesazh të qartë për të gjithë Kosovën. Sulmi i dytë ka qenë ndoshta mesazhi më i mirë i gjithë shqiptarëve se si të mobilizohen, si të jenë të bashkuar për ta vrojtë një Kosovë dhe për ta liru një Kosovë. E në këtë ditë shënuar nuk munguan as vizitor nga anë të ndryshme të vendit. Bunjamin Kurti nga Vushtria thosë se rezistenca e Ashareve nuk do të harrohet asnjëherë. Është nderë që të vesh edhe të shikosh këtë vend ku kanë sakrifikuar njerëz edhe komplet familja Ashari. Në këtë ditë kompleksin memorial të Ashareve e kullën muze erdhën ta shohin edhe këta të rinj nga Shqipëria. Për të bëmat e Ashareve, thonë se tani di gjithë Shqiptaria. Për Zotin, pothuaj se njëhen nga gjithë brezat. Nga gjithë brezat, edhe të këta që ka lim tani, lene ma në brezat tonë, më shumë, sepse edhe normalisht ne kemi vujt edhe ne shpirtërisht, për gjithë ka jove për të vetëm familje e shajpë për gjithë i juve. Rezistenca e 22 janarit nga ana e Ashareve kishte quar edhe në sulmin e mëngjesit të 5 marsit 1998, kur sërish ushtria serbe dhe shumë forca policore, të pajisura edhe me mjete të blinduara, kishin rrethuar familjen Ashari dhe pas një lufte që kishte zgjatur 3 ditë, kishin rënë heroikisht 59 anëtarë të familjes Ashari, përfshirë edhe komandantin legjendar të UÇK-s Ademi Asharin. E na sërën këtë ditë, dhenë se me blirë men, vin 3-4 shkije, mi letë keshe në një furë dëmërk, e rathakoj një shpi, e hin, e brim rëd, e piskom, e kur zden me thonë shkojti një mëjqat një vlovë.